drejtë shkrimi gjuhës shqipe. Kreu 27. Shkrimi i bashtingëllores h. Duke u mbështetur në shqiptimin letrar dhe në traditën e shkrimit, shkruhen me h. A. Në fillim të fjalës. Ha. Habit. Hal. Hamshor. Hamulore. Hap. Harabel. Hardhi hardhucë, hark, hartë, har, haroj, hedh, helm, hell, heq, herë, hero, hesht, heshtë, hënë, e hënë, hi, i e hidhur, hije, hikër, hingëllim, hinkë, hipi, hirë, hirë, hithër, hoje, i hollë, hop hosten hov hu hua i huaj, hudher humbas hund hurdë hutoj hy e tjer këtu hyn edhe një numër fjalësh të burimit turk të haber hayat hajdut haimali hayvan hak halich hal hallı halkı halvı hamal hamam hambar han haraç harar harem harç hase hasıl hasmi hasude haşaş hasure hata hatul hava havan heibe hemhem hendek, hiq, hile, hise, hordhi, hoshaf, huq, hurm, hyzmet, e të tjerë. B. Në fund të fjallës, folit e tipit, deh, sheh, ftoh, grah, leh, mih, mpreh, ndih, greh, nxeh, njoh, rah, shkreh, shoh e tjerë. Në të gjitha trajtat e zgjedhimit të tyre. Fshe, fshehim, fshihni, fshehin, fshihja, fshihje, u fsheha, u fshehe, fshihem, fshihesh, fshihesha, fshihese, fshehkam, fshehke, fshehur, e tjerë. Emrat si ah, jah, juna, krah, moh, pa, pleh, shah, tezja e të Në të gjitha trajtat e tyre. Krahu, krahut, krahun, krahët, krahëve, krahu krahësh. Në mes të fjalës, trajtat pësore vetëvetore të foljeve me te me zanore, si lahem, lahesh, lahesha, laheshe, lahu, lahuni, kthehem, kthehesh, kthehesha, ktheheshe, kthehu, kthehuni, bëhem, bëhesh, bëhesha, bëheshe, bëhu, bëhuni, fshihem, Vshihesh, vshihesha, vshihese, vshihu, vshihuni, tregohem, tregohesh, tregohesha, tregoheshe, tregohu, tregohuni, mësohem, mësohesh, mësohesha, mësoheshe, mësohu, mësohuni, shtyhem, shtyhesh, shtyesha, shtyeshe, shtyhu, shtyhuni, përzihem, përzihesh, përzihesha, përziheshe, përzihu, përzihuni, ndihem, ndihesh, ndihesha, ndiheshe, ndihu, ndihuni, e tjerë. Po kështu shkruhen edhe foljet si dihas, gërhas, luhas, mahnit, nuhas, pohoj, ashtu edhe emrat e mbi emrat si grahma, kreher, lehona, i lehtë, lohë, vjehër, vjehra. C. Në mes të fjalës, këtu hynë dhe një numër fjalës të burimit turkë, si aheng, ahur, bahqe, behar, qehre, duhan, kasaphan, Mahmur, Mahal, Muhabbet, Muhalebi, Muhammedan, Nahie, Pehlivan, Pehriz, Chehaya, Rehat, Sahan, Sahat, Sehir, Spahi, Tahmin, Tespihe, Chahil, Javahir, Zahire, Zeher, Etier me h shkruhen edhe të gjitha fjalët e formuara prej fjalëve të përfshira në këtë paragraf. Hamendje, i hapët, harkëtar, harxoj, hidhërim, hingëllim, etj. Ftohje, i ftohtë, krahasoj, krehje, i krehur, lehtësi, luhatje, mohoj, ndihmë, ndihmas ngrehinë, ngrohje, i ngrohtë, ngrohtësi, nuhatje, njohje, njohuri, rrahje, shkrehje e tjerë. Gjahtar, pleheroj, shahist e të tjerë. Shënim. Nuk shkruhen me h fjalët arushë, avaz, avli, etsi, esel iki memur yll vetvetja vetë dhe formimet prej tyre si përvetsoj vetvete.